Përshëndetje miqe dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Ja, kur i shihemi sërish së bashku me një tjetër recetë, e me qënë se jemi në prag të festës së Fitr Bajramit, kam vendosur që të sjell një ëmbëlsirë të veçantë që gatuhet shumë thjesht. Kam vendosur të sjell trigona, kjo duke menduar edhe për anvisat që nuk kanë kohë. Se si është kjo recetë, le ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire, na duhet një pako me petë të gatshme, na duhen 350 gram sheqer, 300 gram arë dhe 200 gram gjalp. Gjë e parë që kam bërë, kam shkrir gjalpin, me ndimën e një furçe, marim petët një nga një, do luem petën me gjallë. Falosim në mes. Dëllim sërish me gjallë. Do të apelosim edhe njërë. Tashmë do edhi marat. Dhe do fillojmë që të apelosim. Do marim tavën ku do të pjekim, e luim tavën me gjallë. Do vendosim trigonën, do luim sërish me gjallë. Do vazhdojmë me trigonën tjetër, por ndërkohë, duke qenë se janë petë trasha, unë do e ndaj në dy pjesë. Dhe do e bëj trigonën në këtë lloj mënyre. E luaj me gjalp. Dihet që këtyre lloje ëmbëlsirave gjalpi ju jep shije edhe arat pa diskutim. Do ta palosim në mes. Do ta luajm sërish me gjalp. Do t'i hedhim një lugë me arë. Dhe do t'a palosim sërish në formë trekëndshme. Do marim sërish tavë, do vendosim trigonën. Të njëjtën procedurë do bëjmë edhe me trigonat e tjera. Ndërkohë jemi duke bërë edhe trigonën e fundit. I quajmë trigona pasi kanë formë trekëndshi. Nuk e di nëse ju i përdorni. Po ne ande nga Korça i përgatisim shumë shpesh
Edhe është një nga ëmbëlsirat që gatuajmë zakonisht me raste festash. Është pak a shumë si baklavaja, por nuk të mundon ai shumë edhe është zgjidhja ideale, sidomos për anvisat që nuk kanë kohë. Do bëjmë të njëjtën procedurë. Do luajmë sërish me gjalp. Vendosim artët. Kemi përfunduar edhe tregonën e fundit, të cilën do ta vendosim këtu në mes. Do ta luajmë edhe këtë me gjalp. Tashmë do t'i vendosim që të pishë në një temperaturë prej 180 gradë për rreth 30-35 minuta. Ndërkohë që trigonat janë duke u pjekur, ne të ndezim vatrën edhe do merremi me përgatitjen e shurupit. Kam marrë 350 gram sheqer edhe 300 ml ujë. Tashmë do t'i vëmë kapakun edhe do t'a lëmë derisa të marrë valë. Ndërkohë që shurupi ka marrë valë, do t'a lëmë edhe për 10 minuta të tjera edhe më pas do t'a largojmë. Pas të kemi lëmë për 10 minuta, kemi gati, do fikim vatra edhe do t'a largojmë. Ja dhe trigonat i kemi gati, janë pjekur ashtu si që duhet. Do t'i lëmë të ftohen pak edhe më pas do t'i jedhim edhe shurupin. Pas të janë ftohur trigonat, do t'i jedhim shurupin në nxehtë. Ja u kam thënë dhe ja u them gjithmonë që njëra duhet jetë e ftohtë, tjetra e nxehtë në mënyrë që të mos bëhet qullë. Dhe trigonat i kemi gati, do t'i mbulojmë, t'i lëmë të pinë shurupin edhe më pas do t'i servirim. Ja dhe trigonat tona janë gati, janë pjekur ashtu si që duhet, e patë edhe vetë se sa thjesht i përgatita. Tashmi uroj gëzuar festën e Fitër Bajramit, uroj shëndetë dhe begatia dhe lumturia dhe gjithë mirat në familje tuaja. Ju përshafoj, së bashku do të shihemi në recetën e radhës.